Pas ditën e djeshme, apeli i gjukatës së posaçme e dënoi ministrin tuaj kampion të qeveris për shpërdorim detyre me 3.4 vite burg. A ishte surprizues për ju ky vendim dhe a pati mesazh sipas jush fjala e avokatit të tim mbrojtës i cili tha meqense sa i mirë Tahiri u dënua për shpërdorim detyre, atëherë politikanët e Shqipërisë duhet vishen trash se dimri do tjeti këtot. Unë nuk komentoj asë njëherë vendimet e gjykatave. Unë e kam ditur mirë çfarë kam bërë kur kam udhëhequr reformën drejtësi. Dhe 100 herë të kthehesha mbrapsh, 100 herë do bëhet një gjë, por sot jemi këtu për një çështje krejt tjetër me një rëndësi shumë të madhe dhe me një vlerë shumë pozitive për Shqipërinë. Kështu që unë nuk do doja që të shfokusoheshim nga kjo çështje.